Tani ftoj që të merë fjallën kandidati për kryetarë së komunës të Tetovës, profesor doktor Bardhyl Dauti. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Mendu Thaçi. I nderuar kryetari i shtabit qendror të Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Orhan Ibrahimi. Të nderuar pjesëmarrës, përgjatë rrugëtimit tre javor të fushatës, mblioni të shpreh kënaqësinë time dhe të ekipit tim për pjesëmarrjen tonë në garën fituese për Tetovën dhe tetovarët. Këtë fitore e kam lezuar çdo ditë më shumë në sytë e çdo tetovari. Ky tre javor që shkoi prodhoi fushatë të vyshme për mua dhe për ekipin tim dhe për kandidaturat tona të Partisë Demokratike Shqiptare për këto zgjedhje lokale për Tetovën. Pasi që drejt për drejt i unjohëm me hallet dhe brengat e gjithë banorëve të komunës. Vërejtëm që ishte shtuar varfëria dhe shkaku ishte elita e korruptuar politiko-administrative e ish udhëheqjes komunale, që grabiti shumicën për t'ja dhënë pakicës. Tetovën e kaploi izolimi, getoizimi, letargjia, apatia sociale, prapambetja dhe vuajtja. I vetmi shkak për këtë ka qenë këtë qeverisja me interesin publik të tetovarëve. Ju premtoj që të bashkuar si që jemi sot, me ndimën tuaj dhe me ndimën e Zotit, do të fitojmë bindshëm këto zgjedhje dhe do të zgjidhim hallet e brengat çdo qytetari. Do të zgjidhim problemin e izolimit e getoizimit për shkak të mungesës infrastrukturës. Do të zgjidhim problemin e papunësisë për shkak të mungesës së çdo lloj mbështetje për ju dhe do të stimulojmë edhe më shumë vetë iniciativën për ndërmarrësi të lirë përmes programeve speciale. Të nderuar qytetarë të komunës Tetovës, mos haroni mesajin tim final që dhash në tubimin qëndror të Partisë Demokratike Shqiptare për Tetovën. Zbukurojë një pamjën e Tetovës duke vetuar kandidaturat e Partisë Demokratike Shqiptare për Tetovën, për kryetar komune dhe asambleist. Zbukurojë një pamjën e Tetovës duke rithuar me zemër numrin 15, sepse vetëm numri 15 është i rithuar me zemër për Tetovën e tetovarët. Me që jemi të numri 15, kam saktësu edhe 15 prioritete, që do të dominojnë aktivitetin tim për gjatë udhëheqjes komunës. Këto përfshin transparencën dhe llogaridhënien, zhvillimin ekonomik lokal, zhvillimin urban të qytetit, transportin publik eficient dhe efikas, turizmin dhe zhvillimin rural, qytetarinë aktive, ndryshimin e rrjetit ujësjellësit dhe furnizimin 24 orë me ujë përpije, çerdhe me kosto të ulët në çdo cep të komunës, arsimin në shërbim të zhvillimit e zhvillimin në shërbim të mirëqenies. Tregu i prodhimeve të vendit respekto produktin e pologut, vendosja e rregullit në planifikim urban, barazi në Tetovë për kujdesje për rastet sociale, vendimarrja në bashkësitë lokale sipas parimit bashkësia lokale vendos, riciklimi i mbeturinave urbane sipas sistemit ekologjik dhe 15 mirëmbajtje e pastërtisë së qytetit. Në kuadër të këtij plani 15 pikësh projektet tona për një qytet eficient, pastër ekologjik me standard zhvillimi dhe mirëqenie normale janë të elaboruara deri në detajin e fundit, me argumentet saktësisë buxhetore e saktësisë menaxheriale. Apeloj të gjithë të rritë të reja të Tetovës që votojnë për herë të parë, të drejtojnë votën e tyre për një përfaqësim më dinjitos të interesit të tyre, për opcionin që garanton perspektivë më të shëndosh për rinin, dhe në këtë opcion bëjmë pjesë pa dyshim kandidaturat e Partisë Demokratike Shqiptare, ku bëjmë pjesë edhe vetë. Për fund, më lejoni të shpreh falemendrimin tim ndaj mirë aktivistëve anëtarëve të shtabit degës Tetovës, të cilët me punën dhe përkushtimin e tyre do të nëncojnë që me fitoren tonë të fitoj çdo qytetari i komunës Tetovës. Edhe më në fund, zbukurojeni pamjen e Tetovës. Tetova nuk është e bukur pa ngjyra. Tetova nuk është e bukur me të kaltërtën kozmopolite, as me ngjyrën rozë që ngeli si e tillë në rrugtimin e vet nga e kuqja në të kaltërt. Tetova është e bukur vetëm kuqezi. Prandaj votoni Partinë Demokratike Shqiptare, votoni për ngjyrat e identitetit tuaj, votoni për një qytetari të dinjitetshme, për shqiptari të fuqishme. Ju falënderit, Zoti ju bekoft, vetëm drejt dëshihemi në festën e fitores.